A e ndeze? Ha, e ndeze. Tani ky është një mesazh, nuk është video promocionale, nuk është marketing, harrojeni. Unë kam aksidentu syrin kur kam qenë 12 vjeç. Edhe prindrit e mi e dinë, e familja ime e dinë se çka kam heq, çka kena heq, rrugëve të botës, me letra, pa letra, me mundësi ekonomike, pa mundësi ekonomike, për me bë operacion të syrit. Tash pas kaq vitesh, ndjehem jo mrekullueshëm, po super mrekullueshëm, që vi te doktor Kastriot Borici, te klinika europiane e syve, European Eye Clinic, në mes të komunës Parisit, në Tiranë, nuk ke nevojë me ik as kërkun jashtë shtetit, sepse edhe kur shkon në Itali të thonë: "Ç'a do këtu? Ti e ke Kastriotin", thonë, ke Kastriot Borici në Tiranë, ç'a do këtu?" Ju lutem, keni parasysh, nuk është mesazh promocional, është e vërteta ime, është, domethënë, nga shpirti im ju a thënë, është një nga ditët më të bukura të jetës time, që u futa në sallë të operacionit me doktorin, doktor, nuk e di çfarë. Faleminderit. Nuk e di çfarë them. Faleminderit shumë për gjitha. Faleminderit. Unë mendoj këtë, do them vetëm një gjë shkurtër. Po. Për ata që ju njohin vetëm nga ekrani, duhet të kenë shansin të ju njohin nga afër. Faleminderit. Nga ekrani jeni i mirë, nga afër jeni tre fish mirë. Faleminderit. Se ne që ju kemi njohur, stafi e di këtë. Shumë faleminderit. Faleminderit.